Mirëmëngjes të gjithë ish LSI-stave. Ata nostalgjikët e kohrave të arta të Karaibeve shqiptare, të kampeve në jal. Dita por i vjen. Bëni durim. Në 25 korik, zyrtarisht Lëvizja Socialiste për Integrim mbledh komitetin dhe do heq të gjithë masat anti-covidiane të karantinimit të detyruar 5 vjeçar. Karaibet tuaja presin vetëm një dritës pushtet dhe do t'ju rikthehemi çadrave të bekuara. Të dashur ish kontrollor cilësie me diplom veterinarie. Të dashur meteorolog me diplom antropolog. Të dashur aviator me diplom fizkulture. 25 koriku është ditëlindja juaj, ditëlindja jonë. Ti, art dallxhiu, merre dhe hidhe vallen sepse është koha të kërcesh. Dita po vjen. LSI-ja, ashtu si një restorant apo një qendër tregtare open soon, rikthehet me të ftuar special dhe me oferta speciale. Pas një defekti teknik të shkurtër, vetëm 5 vjeçar, njerëz, mbani frymën. Rikthehemi së shpejti, 25 koriku është fitorja e madhe, është rikthimi, është ditëlindja jonë, ditëlindja juaj, të dashur ish LSI-stë.